Surja El Insan Medinase 31 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit mëshirëplotit. Vallë, a nuk ka kaluar një periudhë kohore kur njeriu nuk ka qenë qenie e denjë për t'u përmendur? Në të vërtetë, ne e krijuam njeriun nga një pikë farë e përzier për ta sprovuar dhe e bëmë që të dëgjojë dhe të shohë. Natyrisht që ne i treguam atij rrugën e drejtë, që ai të jetë ose mirënjohës ose mosmirënjohës. Pa dyshim, ne kemi përgatitur për jobesimtarët zinxhirë, pranga dhe zjarr flakërues. Sigurisht të ndershmit besimtarë do të pinë në xhenet kupa me pije të përzier me kafur, nga burimi që vetëm robët e Allahut pinë dhe të cilin mund ta çojnë nga të duan. Ata e zbatojnë premtimin dhe i frikësohen ditës së kiametit, tmerri i së cilës përhapet gjithkund. Ata i ushqejnë të varfrit, jetimët dhe të zënët rob, edhe pse vetë janë nevojtarë, duke thënë, ne ju ushqejmë vetëm për hir të Zotit, për këtë nuk duam shpërblim e as falënderim. Ne i frikësohemi Zotit tonë në një ditë të ashpër që do t'i bëjë fytyrat të jenë të vrejtura. Por Allahu do t'i ruajë ata nga tmerret e asaj dite e do t'u japë shkëlqim dhe gëzim. Dhe për durimin e tyre, ai do t'i shpërblejë me xhenet dhe petka të mëndafshta. Të mbështetur në divane, ata nuk do të kenë as vapë dhe as të ftohtë. Hija e pemëve të tij, xhenetit, është afër mbi kokat e tyre, ndërsa frutat e tyre do t'i kenë afër sa t'i arrijnë me dorë. Aty do t'u shërbehet me enë të argjendta dhe kupa kristali, kupa të tejdukshme argjendi, madhësinë e të cilave do ta zgjedhin sipas dëshirës. Aty do të pinë gota me pije të përzier me xhenxhefil, prej një burimi të quajtur Selsebil. Atyre do t'u shërbejnë djem përherë të rinj që kur i shikon, të duken si margaritarë të shpërndarë. Ngado që të hedhësh sytë, do të shohësh lumni dhe një mbretëri të madhe. Ata do të jenë të veshur me petka të holla mëndafshi të gjelbër dhe me armaç mëndafshi të trashë, të stolisur me byzylykë të argjendtë. Zoti i tyre do t'u japë të pinë pije të pastër. Ky do të jetë me të vërtetë shpërblimi juaj. Përpjekjet tuaja do të jenë të pranuara. Në të vërtetë, ne ta kemi shpallur Kuranin ty, hap pas hapi. Prandaj, ki durim për vendimin e Zotit tënd e mos dëgjo asnjë gjynahqar apo jobesimtar prej tyre. Përmende emrin e Zotit tënd në mëngjes dhe në mbrëmje. Në një pjesë të natës, bëj sexhde atij dhe natën falju gjatë atij. Vërtet që jobesimtarët e duan jetën e këtushme dhe nuk e përfillin një ditë të vështirë që do t'u vijë. Ne i krijuam ata dhe ua forcuam strukturën, por nëse duam, i ndërrojmë plotësisht me të tjerë si ata. Në të vërtetë, kjo është këshillë. Prandaj, kush të dojë, le të ndjekë rrugën që e shpie te Zoti i tij. Por ju, Nuk mund të dëshironi përveçse me vullnetin e Allahut. Ai është vërtet i gjithëdijshëm e i urtë. Ai pranon në mëshirën e vet kë të dojë, ndërsa për keqbërësit ka përgatitur një dënim të dhembshëm.